Artan Tafani është autori i grabitjes së ndodhur në 24 qershor në një pikë të këmbimit valutor pranë UNAZ-s së rreth. 39-vjeçari është shpallur në kërkim nga komisariati numër 6 si autori dyshuar i grabitjes së rreth 30.000 eurove në një pikë të këmbimit valutor në Astir. Dyshohet se autori nuk ka qenë i vetëm, por ka bashkëpunuar me një mecain pronari i garazhit ku gjetën rrobat që kishte veshur për grabitjen dhe biçikletën. Burimet nga uniformat blu thonë se Tafani dyshohet se i përket një grupi të strukturuar kriminal edhe me anëtar të tjerë të cilët po verifikohen nga hetuesit. Garazhi ku gjetën materialet e sekuestruara dyshohen se përdorej si bazë këtij grupi dhe është në një distancë prej vetëm 1 kilometër nga pika e këmbimit valutor që u grabit në Astir. Brenda saj u gjet një makinë llojit Mercedes-Benz e cila rezulton e vjedhur në shkurt të këtij viti në Shijak. Makina në fjalë është dërguar për ekspertizë dhe kontroll të imtësishëm për materiale ADN-je që mund të gjeten brenda saj dhe shenja gishtash. Hetuesit mendojnë se ajo është vjedhur për qëllime kriminale nga grupi dhe mund të përdorej kur të ishte nevojshme. Në muajt e fundit në Durrës rezultojnë të jenë vjedhur 4 makina. Ngjarje këto pa autor dhe hetuesit po verifikojnë nëse kanë të bëjnë me të njëjtën dorë vjedhje apo jo. 39-vjeçari Tafani akoma nuk është lokalizuar nga policia, por burimet thonë se ai rezulton të ketë dalë nga territori i vendit, të paktën në rrugë legale referuar sistemit Teams. Hetuesit kanë dalë në përfundimin se dy punonjësit që u grabitën të shtunën e 24 qershorit nuk kanë lidhje me grupin kriminal.